Am disa profesione të harruar. Në fak, pjesë të tila elektrike mund të gjejmë në çdo servis. Por këtë rall, ne duhet prezentojmë një lloj servisi që në përgjithsi njerëzit janë të prirur për t'i blerë pajisjet e gatshme dhe jo për t'i riavërzhuar. Në fakt, kësaj radhe po përcjellim një detaj disi të çuditshëm për kohën e sotshme. Avullxhuesja që punon këtu, riparuesja e gjitha pajisjeve elektrike që nuk është e nevojshme të zëvendësohen me treja, është një grua. Një grua e cila ka të paktën 55 vite që nuk e ka lëshuar elektromotorin apo pajisjet e tjera elektrike nga dora. Pasi ka mbaruar shkollën elektrike dhe punuar në ish stacionin e makinëve dhe traktorve, pra SMT në Rrëshen, pasi ka dal në pension ose dhe pasi është mbyllur ndërmarrja, profesioni nuk e ka lënë asnjë një minut, duke u ardhur në ndihmë, siç thotë kjo, jo vetëm qytetarëve të Mirëditës, por edhe zonës së Pukës, të Klosit, të Burrelit, deri dhe të Peshkopisë. Le të vijojmë me te me një bisedë të shkurtër me avullxhuesen Tereze Leka. Tereze, ju shohim duke punuar. Në fakt, çfarë po bëni te ky elektromotor? Unë te ky elektromotor stator i pobës 0.75 watt. Edhe kjo është i tjek. E kam sjell për ta avullxhuar. Se shkjo pjesë i tjekët. Pastaj, si t'i bajë avullxhimin, do t'i bajë riparimin, do t'i heqë kuzhinetat e vjetra, do t'i vendosë trejat, do i nërëj për mistopin, sëpse dhe aj, kur për nën pompën thot, digjet, edhe kështu me avullxhim, me riparim, me fjallë, pa i mëndimin. Për shumë, kjo po, do ka kuzhineta për mistopin dhe avullxhim. Tirat mund të kenë dhe kondensator. Një përdorues, përse duhet t'i bëj një riparim të tillë dhe nuk i bie më shkurt për të bler një të ri? Sëpse kjo një herë e garantu me del. Si pjesë, avullxhimi unë ja bëj original, edhe këto më kanë hecë shumë mirë. E garantu me del si e reja. Edhe hecë. Edhe unë nuk jap garanci, dhe që se kjo po, vetëm mos e fut një nuj, futet nuj sepse në të njerëzit, në qofë se kjo po nuk shkon sa reja, unë do të kthej lektuja. Sa vite keni që ushtroni këtë profesion? Këtë profesion ka 27 vjetë. Kë keni filluar spari? Spari e kam fillu vajzë në fusharës të Pukës, në Sharra. Shfar bëni të tje? Në Sharra të Pukës? Në Sharra të Pukës, a valgjush me elektromotora, si ishin nga të gjitha llojet e kilovatëve, sidomos ato të mëdhaj që ishen deri në 75 kilovat, ishen të që shashen trupat e mëdhaj. Si hyren këtë profesion? Mbaruat ndo një specializim? Kam mbaruar shkollën elektraute në Shkodër, plus specializimin si avullxhues, po ke uzina ateli, se kishim shumë shef këtë profesion, se pak na praktikën atje, edhe mund gjithmonë shumë se sa profesioni elektraute, e kjoj profesion. Pra ju ishit një vajz nga një fshat i fusharësit, e? I gjegjanit Pukës, po. Kam punon ke sharrat e fusharësit. Si erdhët dhe për çfarë arsye erdhët në Mirëditë dhe në cilin vit? Në 1979 në martova edhe erdha në Mirëditë. Këto i gjeta punë sa po kam ardhë në sëmëtër Mirëditës. Po këto punëte dhe burit të një tërë se fleka, edhe kam gjithë punë përthuj se s'kam ne si ditë pa punë kur jam martu. Qëfarë punë e kërinit kërësisht në SMT në Rrëshenit? Atje në SMT në Rrëshenit u mërshem me avullxhimin e indotave të tiste tjetave. Me avullxhimin e elektromotorave të lavajit, me avullxhimin e elektromotorave të strukëtaris, me avullxhimin e makinave shirëse, e kurse. Edhe me kur u dishën për shumë i farkës, e elektromotori i pompave të ujtë të tornëve. Edhe
mi fjallë gjdo pajisje elektrike që kishte elektromotor, me shantë me te dhe umolosha me punën. Edhe kam pa, kemi pas, kemi qanë me nërën, e kalëshëm deri ke ishi 20 mishi, po s'ma paguhën vesh 105. Dakord, dhe vjen vitet 92 në vazhdim? Vjen vitet 92 në vazhdim, kam punu kësë me te, sepse mora raportin tim, kam punu kësë me te janë një ditë. Pastaj, nga që i kisha largë, u afrova dhe bliva një kiosk të kja ishtë stacionita. Edhe tu kam punu, po thuise, kohen që kam ikë një sëmëteja, por kam punu vaktimisht, mi fjallë, kam punu vaktimisht sepse kam pas shumë kërkesa dhe në vishin në shpi. Ta shi ishë me detyru me marrë një rëpart ma ofër. Ky ambienti që po shikoj, është i bollshëm? Dhe si e keni reguluar këtë ambient, si e keni gjetur? Këtë ambientin ne kam marrë me shiroa, është i bollshëm për shembull për punë që kam unë. Kam vende ku vene ku kam pjesë. Ky profesion, sidomos për gratë, a është i aplikuar edhe në rastet të tjera të ngjashme me ju, apo është drejt mbylljes totale? Ky profesion, në fakt, për këtu, në të gjithë botën, avullgjimet i pojnë gratë, asë i punë artistike. Por në Shqipëri ka qenë shumë pak i apliku. Ka qenë shumë pak sepse u përqendroshën kjo uzina atje lave shkodër. Aty u prodhët e tili, edhe ka qenë një cilësisë lartë, edhe aty u bëshën avullgjime. E gjithë Shqipëria të ishëshën, sepse ka pas shumë pak nevoj. Për të përshëmë se elektromotora të mëdhaj, kanë qenë, nuk ka pas elektromotora të mëdhaj atërës, kanë qenë hapë gatra. Kanë qenë gatra të hapë në mirë ditë, po thesën në gjithë zonë. Atërë vetëm ka pas drukëthari këto në qytetë, ose ka pas drukëthari vetëm ke sharrat e pukës, i bishen në gjithë elektromotorat aty. Nga Shkodër, me fjallë, një nga Shkodër, po rrëth aty pukës, pukë fusharës, zhejëzhen të që ke. Mjë po me në ardhjën demokracisë u shtun shumë të pajiset elektrike edhe gjysë përqose, edhe trëmës alternative, edhe trëmës vazhdume, edhe përderi sa u shtun shumë makineri, unë, po se po kishëm punë, po, me thënë drejten, nuk shumë kjesë që kjo zënat nuk u pasu, nuk u këto nga tjetër kosh. Kryesisht, në është klientela dhe kërkesat më të shumëta? Ja, shikojmë këtu një, ma trafikë. Po, klientela është nga gjitha ne, po fërë se kjo ma trafikë nga nga fusharësi. Më vinë porosi edhe nga puka, më vinë edhe nga gjegja, një pukës, aty kam qenë vajzë, edhe aty më vinë shumë. Vinë për latë, për sek, klos, burrel, dibër e mo, dibër, jo, veshko. Kryesisht, kush është pajisjet më të shpeshta që të vinë? Më të shpeshta janë pompat e ujt, janë elektromotorat e zdrukëtharive. Shumë në kështë të... Sho një gamë furnizimesh, sidomos me telat të avallëzhuar. Ku i merë një këto? Unë i marrë kje në tjera, unë i marrë. A gjendën në tregun e zakonsh? Po, është antishan që i marrë. Nga ja është edhe unë i marrë në tjera. E di që po ju ndërpres, po prej sa vitesh jeni në pension? 4 vjetë. Prej 4 vitesh? Të shku për 5. I kam mosh 4. Do vazhdoni vite pa fund dhe unë të rojë që të vazhdoni vite pa fund, si e shikoni të ardhme në këti loj shërbimi? Të pak të në këtu në zonën ku ju e keni mbuluar deri tani. Në thanë drejten dhe shof, edhe të pash presë, sepse asë një tjetër nuk po përnën. Pa të në thanë për zënatët, një fjallë që duhet njërzit jo të vazhdojnë vë shkollat larta, po të futen edhe kjo zanate, se kjo është një diçka që nuk të lënë pabu. Ka mund tjetë pjesë e shkollave profesionale? Po, me thënë drejta nuk po, shumë kesh, nuk po.
A ke dieni që në ndonjë shkollë profesionale jepet një mësim e tillë për nxënësit e rinj, si avolxhues flas? Si avolxhues me kalu, kanë pa kalu ke mund ban shkolla mes me 4 vjeçore, kohë të një shkollë që e politeknikumi. Po është komplet gjitha janë anglisht. Se jepet edhe këtu me politeknikum në Shqip, ku ka qenë politeknikumi tani atë harfullësi, mund të banë. Mund, aty në atë shkollë, ka adik elektrik, ka gjitha lojt edhe mund banë. Ndjenin tënde, a ushtrohet një tjilë sektori mësim dhënje përsa i përket t'i lloj shërbimi? Po, ke hari fullsi, po. Kur dënë me zgjedh këtë degë, pastaj do specializohet. Faleminderit.